Vaznia Juventus në futbol për femra është një nga ndeshjet më interesante dhe më spektakolare që ka provuar ndonjëherë stadiumi Loro Borici. Do ta provoj pikërisht me datën 1 shtator me trajnerin e Vaznis Nikolin Lejka në këtë pragneshje. Profesor, padyshim emocione për bëhet një kundërshtari me kaçemër. Pa diskutim që janë emocione, sepse Juventus i di që është një ekip i madh, një emër i madh në futbollin botënor, por normalisht na jena kenarën e 32-shë, kenar me merit plot. Dhe nuk do shkojmë të dorëzuar. Na dina vështirësinë e ndeshjes, e dina vështirësinë që kena ka shikti kundërshtari, por gjithsesi ne do bëjmë lojën tonë dhe do vazhdojmë të bëjmë sa më mirë të mujtën që të marrim një rezultat pozitiv. Paktë në ndeshjen e parë në Shkodër, që sepse ndeshja e parë është testi kryesor, testi i parë që ndeshjen me ata. Atëherë, më dhanë atje lëm fatin dor. Qose kena fat më esma përpara. Skuadra duket shumë e motivuar në procesin servitor. Mendoni që ka formën e duhur sportive ta përballoj këtë ndeshje? Po diskutim që ka formën e duhur, po diskutim që ekipi është mirë nga ana morale, sepse ana morale e ekipit tonë është shumë e lartë dhe kjo është një pikë e fortë e jona, siç është edhe karakteri këtyre vajzave, sepse kena thënë ADN-n ton është forca karakteri që ka ekipi jon, prandaj ne shkojmë me moralin lart në ndeshjen me Juventusin. Siç e thash më përpara, me gjithë vështirësinë e kundërshtarit që është shumë i fortë, dihet ajo punë, na prep si prep nuk do shkojmë të dorëzuar, nuk shkojmë thjesht po kryjmë një ndeshje, po të shkojmë, sidomos ndeshje fort marrë rezultat pozitiv. Ndërkohë mungesa të rëndësishme profesor në formacion. Po diskutojm që mungesat bëjnë punën e vet sepse ishin ato lojtare të gatshme do kishin fort ndryshe, por gjithsesi brenda grupit kena thënë më përpara, janë 20 lojtare brenda grupit, do t'i sistemojmë lojtarët në fushë që të përballen sa më mirë kashi këtij kundërshtari. E mendon një kualifikimin, profesor? A, në në... Edhe pse është shumë e vështirë, duhet ta pranoj. Normal që është shumë e vështirë, ne nuk mundem na me fol aq lart, sepse thashë më përpara, vështirësia shumë e madhe ka shikë këtij kundërshtari, por të kryjmë ndeshjen e parë në Shkodër herë, të si kjo testi i parë joni, atëherë mund të flitet edhe për atë, po shumë është shumë e vështirë, na dinë atë punë, por thashë edhe ne nuk do dorëzohena. Do japim gjithçka që kena mundësi me lënë në fushën e lojës. Do lozim 120%, në qëse në që tjerë 100%, atë lozim 120% mundësive tona. Profesor Lejka, faleminderit për intervistën dhe sukses në përballjen me Juventus. Faleminderit edhe ju për jush gjatë.